Po di gjenerat të ikë Shijakut, ja shirë të ikë shkaj rrej mes Shijakut, pidhin e rëdhe. E rëp shime. Ku e gjesh këto energji? Po ato më dhëmë kryet që tash të përtite, shia motrën pjell. Ikë më ulla zoni, se vje zoni këne, ujti. E kam më mirë kur e shoh këtë telefon. Është na hape bargun. Na meke. Ha. Qa thot që ky karmër, po, që ose miku që ky koment 30 herë më ka ikë se kam kap dot. A është tu ta hup au, audiencë me bloka. O jo mos bë blok si shive rob. Bë mute. Po që moderator mua shpejt. Po, do të bëjam qaf shakarin. Po tash i shpejt, s'ke radhë. Po. Po të bëj moderator, unë ti fuq blok femrave ti, po jo se e shive motrën. Bëj moderator. O, po ti vllai im jeni. Bo pak moderator. E, a do më dhim kryet e nënë mot nga sfërcimi, a jenë Dubai po, rëp. Ha, që ma ka po zoti risk. Në Dubai, shi që luksi, rëp.